Të nderuar miq, mirë se shihemi sërish në emisionin e përjavshëm Besimi dhe jeta. Sot do të ndalemi tek një pyetje me të cilës do të mundohemi që t'i japim përgjigje përmes argumentave fetar. Pse adhurojmë? Cili është qëllimi i adhurimit dhe cili është funksioni i adhurimeve? Për të njohur me këtë temë, për të marrë disa prej përgjigjeve, të cilat do të na ndihmojnë më tepër në adhurimin ton, do të kemi shpjegimet e hoxhës të nderuar Sabaudin Jashari. Selam aleikum, mirë se vini. Aleikum selam wa rahmatullah, mirë se u gjeta. Profesor, her pas here në këtë cilë kemi përmendur se adhurimi është ushqim për shpirtin, për zemrën, për njeriu. Ku konsiston adhurimi si ushqimi i shpirtit, sepse gjithë kemi, si thua, dimension shpirtëror që mundohemi her pas here ta ushqejmë, ta plotësojmë. Gjithashtu adhurimi është edhe një pastrues i shpirtit. A do thotë kjo që shpirti her pas here mund të bëhet i papastër, si është kjo pjesa e pastrimit dhe e ushqimit të shpirtit? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Filloj me emrin e Allahut, mëshirës më shpirtlotit. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi pejgamberin ton Muhammed alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Allahu mëndshëm, le të themi, çdo gjë në dynjë ka, le të themi, ka krijuar një furnizim, ka krijuar një ushqim të caktuar. Pa dhënë shumë shembuj që për mos më zgjat, trupit i ka dhënë ushqimin e vet, që është me fjalë, me themi, uji, buka, fruta, të radhë. Syri ka ushqimin e vet që është drita, veshi ka ushqimin e vet që është zëri, gjymtyrët kanë ushqimin e vet që është, le të themi, sinjali që i vjen nga truri e të radhës, më thënë. Bimët kanë ushqimin e vet, kafshët kanë ushqimin e vet, edhe le të themi pjesë të ngurta të kësaj natyre kanë ushqimin e vet. Pra e marrin, le të themi, atë forcën gravitacionale me fjalë nga diku, fjalë që shkon deri tek Allahu mëndshëm dhe Zoti ka krijuar kështu. Edhe shpirti ka ushqimin e vet. Mirë, po këtu duhet kemi parasysh se çdo gjë ka ushqimin e vet natyrshëm. Domethënë, nëse ne i kthehemi veshit dhe thamë që ushqimi i veshit është zëri që i vjen, nëse do të vijë më pak se sa masa që e ka të nevojshme ose më shumë, ai e dëmton. Edhe syri gjithashtu, nëse drita do të vijë më e fortë se sa duhet ose më e ulët se sa duhet, ai do të ketë problem. Edhe trupi, nëse do të marrë më shumë se sa duhet ushqim ose më pak se sa duhet, prapa ai do të dëmtohet. Kështu është edhe puna e shpirtit. Pra jo vetëm që ushqimi i dur, po edhe në i ekuilibruar, edhe në mënyrë të ekuilibruar, në mënyrë me fat të ekuilibruar. Kështu është edhe puna e shpirtit. Dhe Allahu mëndshëm ka krijuar shpirtit ushqimin adekuat, ushqimin e përshtatshëm, ushqimin e volitshëm, si më thënë, dhe ushqimin që ja mban trupit atë, le të themi, shpirtit ekuilibrin me trupin dhe i mban shpirtit, i mundson shpirtit të luajë atë rol për të cilin ka ardhur, e ka krijuar Allahu mëndshëm dhe e ka fryt tek trupi njerëzor. Cili është ushqimi i shpirtit? Ushqimi i shpirtit është, më thënë, çdo punë e mirë, le të themi, çdo punë e mirë që e kryen njeriu të brendshme dhe të jashtme është ushqimi i shpirtit. I shkoi dikush pejgamberit sa i tha pejgamberit e Zotit, tha më është ngurcuar zemra. Tha pejgamberi sa shkoi dhe atoja kokën një jetimi. Shkolle dhe ato e kokën një jetimi. Dhikri është ushqimi i shpirtit, kujtuarit e Allahut mëndshëm është ushqimi i shpirtit. Meditimi është ushqimi i shpirtit, namazi është ushqimi i shpirtit, zakati është ushqimi i shpirtit, agjërimi është ushqimi i shpirtit, solidariteti shoqëror është ushqimi i shpirtit dhe largimi i mbeturinës nga rruga është ushqimi i shpirtit. Domethënë, ai, le të themi, nocioni gjithëpërfshirës i adhurimit është ushqimi i shpirtit. Do të thoni, ok, mregull, por kjo është edhe ushqimi i trupit. Thelbi i gjithë kësaj kush është? Motivi. Është niyeti. Qëllimi për çfarë bëjmë? Qëllim për cilin ne e bëjmë. Se me drejt mund të themi që okay, gjithë këto vepra mund t'i bëjë dikush tjetër, po që nuk i beson shpirtit. Ke për njerëz që s'besojnë fare në shpirt, nuk i besojnë fare Zotit, ke filantrop të mëdhej. Ajo që ushqin shpirtin fatikisht kush është? Është lidhja e gjithë në vepra me Zotin. Dhe vendi ku lidhet është zemra. Shpesh dhe këta profesor e bëjmë me këtë qëllim. Si thua, bëjmë një punë të mirë se ndihemi mirë kur e bëjmë këtë. Si thua, sikur qetësohemi shpirtërisht kur ndihmojmë dikë ose pra edhe pse nuk e besojnë, si thua, në mënyrë të vetëdijshme shpirtin, në mënyrë të pavetëdijshme i bëjnë këto pikërisht për ta ushqyer shpirtin. Ai që nuk e motivon që jetën e tij, veprën e tij me Zotin, të bëmi të mirë, filantropia ose le të themi altruizmi ose solidariteti,
për të do t'i dhuroj kënaqësi siç u dhuron kënaqësi e ngrënë me epimja, siç u dhuron kënaqësi e dalme me shok, siç u dhuron kënaqësi arritja një qëllimi objektiv pas se diçka e trendor. Deri këtu shkon. Pra kënaqësi po jo detyrimisht lumturi shpirtërore. Kënaqësi po jo lumturi shpirtërore. Kënaqësi me fjalë po jo finalitet. Po të kthehemi temën më përpashëm ne kemi folur për çfarë? Për finalitetin në Islam, konceptin e finalitetit. Dhe këtu është burimi i lumturisë, se muslimani ka finalitete dhe finaliteti i tij shkon ku? Në përjetësi, ke përjetësia e Zotit me i fjalë dhe përjetësia e botës tjetër. Pra këtu me i fjalë le të themi është ai ambienti dhe atmosfera ku bëhet kjo lidhja e veprimtarisë e aktit me Zotin e gjithësisë nëpërmjet kujt? Nëpërmjet sinqeritetit. Nëpërmjet me i fjalë, si më thënë, motivimit punëve me Allahun e madhnueshëm. Në këtë gjendje dhe për këtë gjendje, si më thënë dietarët tonë më përpashëm kanë thënë çuditë me ata njerëz që erdhën në dynjë dhe dolën prej saj dhe nuk shijuan më të mirën e kësaj bote. Kush është? Ti tuajt me Zotin. Çdo thotë jetosh me Zotin. Ti motivosh punën tuaja me çfarë? Me hatrin e Zotit të gjithësisë. Për këtë gjendje, pikërisht këtë gjendje ulemat tonë kanë përshkruar dhe kanë thënë nëse mbretërit dhe fëmijët e tyre do ta dinin këtë gjendje shpirtërore që jetojmë ne me Zotin, do të na kishin luftu me shpata me na e marr. Apo siç tha Ibn Taymija, Zoti më shëroft, çfarë mund të më bëjnë mua armiqtë e mi? Unë xhenetin tim e kam në kraharorin tim, e kam me vete kudo që shkoj. Nëse do më burgosin, kjo për mua është mundësi me net vetë për vetë me Zotin, me meditu dhe me bëj istikfar dhe me adhuru Zotin gjithësisë dhe me ju lutë dhe me ju përgjiru. Nëse do më syrgjinosin, do më bëjnë syrgjin, kjo për mua është mundësi me shëtit në për tokë dhe me meditu në krijesat e Allahut mëndshëm. Dhe nëse ata do më vrasin, kjo do të thotë për mua shahadet, do të thotë dëshmi me radhë dëshmon në rrugën e Allahut të mëndshëm. Për ai që ditë të jetoj vazhdimisht me Zotin, dhe ditë motivoj vazhdimisht jetën e tij me Zotin, kudo që është, ai është, si më thani, i lumtur. Në të gjitha gjendet është i lumtur. Në të gjitha situatat është i lumtur. Dikush i tha me i fjalë bashortes vet, unë do ta nxij jetën, do ta kthej jetën skëter. Thotë, mos u lodh, nuk e ke të mundur. Unë me i fjalë xhenetin tim dhe lumturinë e kam kraharorin tim. E kam me Zotin e gjithësisë. Nga kjo buron. Pra pikërisht ky është sekreti. Ky është ushqimi i shpirtit. Sa do të bëjmë punë të mira, me çfarë lloj motivi. Lumturia na vjen nga punë të mira në momentin kur ne dim të motivojmë me fjalë gjendet tona me Allahun e madhnueshëm. Dhe këtu ne realizojmë dy gjëra. E para realizojmë ushqimin e shpirtit, edhe e dyta realizojmë kurimin e tij, sepse aslan ushqimi i shpirtit është kurimi i tij. Ose në krahun tjetër mund të themi shpirti smuret në momentin kur atij i mungon ushqimi i tij i përshtatshëm, që ja ka caktuar Allahu i madhnueshëm. Ashtu si trupi, për shembull, shumica e smundjeve fizike nga çfarë vijnë? Nga të keq ushqyerit, nga ajri i ndotur. Bukur. Ashtu edhe shpirtit. Kur i mungon, pra të keq ushqyerit, nuk flasim për bollokun këtu ne, se mund të hash ushqim me bollok, po mund të jetë me një fjalë, si më thënë, kontaminuar, mund të jetë me një fjalë me hormone më tepër sa duhet, mund të jetë me një fjalë i infektuar etj. Më radh. Bukur, kështu edhe shpirti. Në momentin që i mungon ushqimi i duhur, këtu fillon dhe smuret. Kur njeriu me një fjalë e prek me nemazia. Kur i mungon ilaçi i kujt? Ilaçi i besimit në madhështinë e Zotit. Kur njeriu e prek hasedi dhe zilia. Kur i mungon kush? Ndjenja e falënderimit dhe të qenurit borxhli para Allahut mëndshëm. Kur me i fjalë njeriu, si më thënë, kur njeriu, le të themi, kur e prek me nemazia dhe kur e prek, si më thënë, zilia. Kur me i fjalë njeriu smundet, si më thënë, me smundje e lakmis. Kur s'di të vlerësoj mirësitë që ja ka dhënë Allahu mëndshëm. Pejgamberi sa se më tha dikush, pejgamber thonë s'kam. Sa je martu? Po ke shtëpi, po ti çike pasanik. Pra vlerësoj mirësinë që të ka dhënë Allahu mëndshëm. Kush gdhiet mëngjes, dhe është mirë me shnetin e tij, i qetë tek familja e tij, ka ushqimin e ditës tij, është gdhi mbret. Pse e thotë pejgamberi? Për ta thënë vlerësoj atë që është. Pra domethënë, kur njeriu s'di të përjetoj gjendjet e tij me Zotin, aty fillon smundja e zemrës. Dhe në momentin që njeriu fillon ta ushqejë veten e tij me falënderimin e Zotit, me përkujtimin e madhështisë së Zotit, me përkujtimin e bujarisë së Zotit, me përkujtimin e faljes së Zotit, fillon ta ushqejë shpirtin e tij me tobën dhe me istikfar, fillon ta ushqejë veten e tij me fukarallëk dhe ndjen e thellë nevoje ka shi Allahut mëndshëm, fillon ta ushqejë veten e tij me fjalë me vetëdijsimin për cilin ka ardhur, fillon ta ushqejë veten e tij dhe zemrën dhe shpirtin e tij me hatrin e Zotit në gjithçka që bën. Do ta shikoj pastaj me fjalë që shpirti i tij ka filluar jo vetëm të ngopet, por ka filluar me fjalë të
shërohet nga sëmundja, duke pas parasysh, siç më kujtohet e kemi përmendur edhe tjetër, ushqimi i shpirtit ka një të veçantë që nuk e ka ushqim në dynja dhe s'mund ta ketë askush. Dhe kjo është edhe vetia e shpirtit. Dhe vetia e shpirtit përputhet me ushqimin e tij. Për shembull, kur ne ham një ushqim fizik, material, kënaqemi kur e ham fillim. Pastaj del ngadalë fillojmë edhe nofthat na lodhen. Edhe velemi pak. Edhe velemi. Shpirti nuk velet asnjëherë nga ushqimi i tij. Asnjëherë. Se thua shpirti nuk është toksor, kështu që edhe ushqimi dhe mekanizmat e tij. Nuk ka limit. Allahu mandushëm, siç kemi thënë, shpirtin e ka bërë ta atill që të përfshijë kënaqësinë e Zotit. A ka gjë më të madhe? Dashurinë për të. Se si është shpirti nuk e dim, sepse është çështje në dorë të Zotit me fjalë seluna në ke ruh, anë ruh, qul ruh min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Të pyesin ty për shpirtin, thuaj aty në që shpirti është çështje e Zotit tënd dhe ju nuk keni përveç se pak dije lidhe me këtë çështje. Vetëm di që është shpirti dhe disa cilësi të tisme. Bukur, por shpirti asnjëherë nuk ngopet me ushqimin e tij. Kënaqet, lumturohet, por asnjëherë nuk velet. Pra ne me ashklit, ata që janë ashkli për Zotin, nëse s'do të ishte koncepti i ekuilibrit në fe, do të kishin e gjithë jetën e tyre me sejdë në tokë, me fjalë duke adhuruar Allahun e mandushëm dhe vazhdimisht do të kishin çfarë? Do të kishin ne duke kujtuar Zotin e gjithë. Nuk ngopet shpirti. Në momentin e caktuar, kur ti fal namaz, dhe arrin të përjetosh disa rezatime për kushtimit real me Zotin, ti uron që të zgjasin ato momente me fjalë përjetësisht. Dhe kështu e kupton me si ka mundësi që ka me lajke, që do të rinë në sejdë, që në momentin që janë krijuar deri në ditën e Kiametit nuk lodhen asnjëherë. Normalisht me lajke kanë atë tjetër, por mendimi tim është një mënyrë të shpjegimit se nuk ngopen me fjalë, kënaqen, maksimalisht kënaqen, por nuk ngopen asnjëherë, thonë me dhatë madhurimin e Allahut mëndueshëm. Kjo shpjegon edhe gjendjen e pejgamberit alayhis salam, që falej me fjalë natën, duke pas parasysh se pejgamberi ka qenë adhuruesi më i ekuilibruar Allahut mëndueshëm, edhe jeni tashin kamët, nga ndet janë kam. Dhe i thoshte ai ishte radhiyallahu anhu warda, to jeni të kam. O pejgamberi nuk i ndjente. Pse nuk i ndjente? Për arsye se shpirti i tij ishte i angazhuar me Zotin dhe nuk ngopet si ma lumturohej, kënaqej, por nuk ngopet me dashurinë, me fjalë me të ndëturit, me madhështinë e Allahut të mandueshëm. Prandaj ulemat tonë shpjegojnë shumë bukur gjendjen e robit me Zotin. Në momentin që robi fillon fal namaz, është ngritur nga çfarë? Nga gjendja monotone e kësaj dynjaje tek gjendja perfekte. Njeriu e do perfektën. Ti jeton me Zotin, në momentin që fal namaz, në momentin që agjiron, në momentin që bën dhikr, në momentin që mediton, ke kaluar nga bota, le të themi që sado e bukur me qenë bota materiale, është botë monotone, është botë e mangët, botë bezdisse. Bukur? Në momentin që njeriu kthehet tek Zoti, aty gjë perfeksionin, aty gjë rahatin, aty gjë përplotësimin, aty gjë le të themi dritën e shpirtit të tij, aty gjë le të themi fladin e zemrës së tij, aty gjë pranverën me fjalë të krahërorit të tij, edhe në këtë gjendje a lodhet njeriu? Sa do të rrijë aty aq më tepër kënaqet, aq më tepër e shijon këtë kënaqësi, aq më tepër e kërkon sepse e kupton me fjalë se këtë gjendje perfeksioni nuk mund ta gjejë kund tjetër përveç se në këtë gjendje, pra përveç se në të jetumit me Allahun e mëndueshëm. Prandaj ai që arrin që një punë vetë ta bëj për hatër të Zotit, kjo vetvete i kthehet një dinamo me energji të pashteshme për të bërë punë tjera me fjalë për hatër të Allahut të mëndueshëm. Kjo shpirti, le të themi, ky është ushqimi i shpirtit dhe ky është ilaçi i tij. Duhet të kuptojmë një herë që në momentin që shpirtit ka filluar të mungoj ushqimi i tij, mua aty ka filluar smundja e tij. Dhe në momentin që shpirti ka filluar të marrë ushqimin e tij të përshtatshëm, mua aty ka filluar kurimi i tij. Ndërkohë, profesor, kemi kuptuar se adhurimi është ushqim për shpirtin. Kemi thënë në takimet e kaluara se është rregullatori i jetës, është qetësimi i zemrës, është frymëzim, pra kemi përfitime të gjithanshme në raport me adhurimin. Ndërkohë që kemi dëgjuar se adhurimi është dhe haku i Zotit ndaj krijesave. Në shkuptim është haku i Zotit kur ne vetëm përfitojmë prej adhurimit. Allahu mëndueshëm thon Kur'an, ja ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah. O ju njerëz, ju jeni fukare për Allahun e mëndueshëm. Ju jeni të nevojshëm për Allahun e mëndueshëm dhe Allahu i mëndueshëm nuk ka nevojë për askërkën në botë, sepse ai është krijuesi dhe gjithçka tjetër prej tij është krijesë. Ai është furnizuesi dhe gjithçka tjetër veç tij është i furnizuar. Ai është, le të themi, shpikësi dhe gjithçka tjetër veç tij është i shpikur për Allahun e mëndueshëm. Ai është me fjalë pa fillim dhe pa mbarim dhe tek ai është fillimi dhe mbarimi i gjithçkaje. Dritën e syve tonë kemi për Allahun e mëndueshëm. Syrin dhe
roli i tij, veshi dhe roli i tij, zemra dhe funksioni i saj, mushkrit dhe funksioni i tyre, gjymtyrët dhe puna dhe vepra e tyre, qenja jon e gjitha pa përjashtime janë për Allahut. Çdo qelizë e jona. Çdo qelizë e jona, qenja jon, shpirti jon, mendja dhe funksioni i saj, truri dhe receptorët e tij dhe funksionet gjitha janë për Allahut manushëm. Edhe aftësitë tona shpesh dhe zgjuarësia jon është dhuratë për Allahut manushëm. Thot Allahu manushëm, është Allahu që ju ka kriju dhe aktet tuaja njëkohësisht. Pra gjithçka e jona pa përjashtim janë në mukajetin e Zotit dhe në mbikëqyrjen e tij. Prandaj thot Allahu manushëm Kur'an, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Falënderimi takon Allahut, Zotit të gjithë botrave. Shikoj, këtu është përmend fjala Rabb. Çka kupton fjala Rabb? Ne përkthejmë Zot. Shumë shkurt, sepse s'kemi term atyr. Fjala Rabb në arabisht do thotë vjen nga folja Rabba, jo Rabbi do thotë me fat që e kanë në mbikëqyrje të intensive. Te murabbi do thotë ai që e ka edukuar në mbikëqyrje të plotë dhe në intensitet. Përfitojmë me fjalë Allahu manushë ka krijuar botën. Bukur, edhe ndryshe nga ç'mendojnë shumë filozof, Allahu jo vetëm që ka krijuar botën. Po është ai që e ka kriju, është ai që ja ka dhënë finalitetin, ja ka dhënë qëllimshmërinë, ja ka dhënë rolin dhe është ai që në mbikëqyrjen e tij kjo botë run ekuilibrat e saj, run anës materialet saj, bukur dhe ekuilibra dhe ligjet e saj, run edhe funksionet e saj, run edhe lëvizjen e saj, run zgjerimin dhe ngushtimin e saj. Në mbikëqyrjen e tij. Dhe nëse Zoti do ta kishte shkputur vëmendjen e tij qoftë edhe një sekond apo më pak se një sekond nga bota, bota do ishte shkatruar. Atëherë përballë këtij fakti, a nuk është haku i Zotit që ne ta adhurojmë atë? Përballë fakti, thot Allahu mëndshëm Kur'an, shikoni ujin që ju pini. Te sura Waqia. Shikoni أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. Shikoni ujin që ju pini, a ju e zbritet atë nga reja, apo ne jemi ata që e kemi zbrit? Nëse do të kishte dashur Allahu manushëm, do ta kishte ngurcu ujin, lejalnahu gauran, ose do ta kishin bërë me fjalë që ta kishin shumë të vështirë për ta marrë nga thellësitë e tokës. Shumë të vështirë për ta marrë nga thellësitë e tokës. Pra po të kishte dashur Allahu manushë, kishte zbrit. Pra, mrekullia ku është? Jo vetëm tek zbritja e ujit nga qielli, nga ret, por mrekullia më e madhe është se Allahu manushë ta sjell ti ngot. Edhe lehtësia për ta marrë. Ta zbrit Allahu manushë më të male ta nxjerrin kur, nuk e fusin se Allahu manushë ka të mundur me e fut në thellësitë e tokës. Bukur? Por çfarë? Ta sjell me fjalë aty ke rubineti. Ta sjell nëpërmjet burimeve dhe lumeve, apo ta nxjerr nga nën tokë dhe krijon me të liçene. Shiko liçenet. Që likon liçeni po Gradecit apo i Presës apo liçeni i Shkodrës. Si janë? Nga dela e ujit, nga erdhja e ujit. Bukur, përballet 1 mililitri ujë ti je i paaft. Bukur, je i paaft që të rregullosh këtë syrin tënd. Momenti që prishet ky ekuilibri, shikoj je detyruar të marrësh syze dhe ti e kupton me fjalë. Bukur. Pra një aritmit na ndon zemrën dhe ti jemi një herë kupton prishjen e ekuilibrit. Dhe këtu kujtohemi çfarë? Që ka një Zot që e ruan këtë aritmi. Pse na jep Allahu mundesh her pas herë aritmin e zemrës? Por ta thonë këtë ekuilibër e vazhdueshëm. Këtë ekuilibër është në mbikëqyrjen time dhe po të mos du unë me fjalë e zemra nuk funksionon. Pse në vetë caktuar kur lodhemi fillojnë të radhon mushkrit. Mushkrit fillojnë të pompojnë më tepër dhe ne me fjalë e kemi vështirë të akordojmë çfarë peshën e trupit me funksionin mushkrive me ekuilibër me aktin që bëjmë. Por ta thënë Allahu mëndshëm që gjithë to takatet dhe një gjikën e prej Zotit dhe këto mushkrit nuk funksionojnë vetë. Përballë këtij fakti, a nuk meriton Allahu mëndshëm të adhurohet? Pra ne kuptojmë si thosh obligimet që kemi ndaj atij i cili na paguan, obligimet që kemi ndaj atij i cili na mundson sigurinë në shoqëri, obligimet që kemi ndaj prindërve, ndaj më të madhit. Po shpesh na duket që na ka bën der, po ndaj Allahut mëndshëm, që na mban frymën gjallë, plus kësaj, a ka qenë një botë që mund të krijojë xhenet dhe xhenem? Problemi më i vogël në dynjë, në ahiret me fjalë, xhenet është sa dynjaja 10 fish. Një kokër rushi e ahiretit është më e mirë se sa gjithë dynjaja që ka brenda. Një kokër rushi apo një pistak rushi me fjalë është më e vlefshme sa gjithë dynjaja që ka brenda. Është kur gjendem me i kriju këto. Po ky është haku i Allahut mëndshëm. Allahu mëndshëm ka hak që ne ta adhurojmë për shkak se na ka kriju. Allahu mëndshëm meriton që ta adhurojmë për shkak se na ka perfeksionuar. E meriton ta adhurojmë për shkak se na ka dhënë qëllimshmëri dhe finalitet. Na ka dhënë, le të themi, rol dhe funksion, na ka dhënë mision, edhe mbi gjitha na ka dhënë edhe kapacitetin dhe mundësinë që ta kuptojmë me fjalë madhështinë e Zotit, po edhe ta duam atë, po na ka dhënë edhe mundësi se si ne të shkojmë tek Allahu mëndshëm nëpërmjet adhurimeve të tij dhe na ka dhënë mundësinë që të konceptojmë me fjalë adhurimin e Zotit dhe urdhën e tij për shkruaj tek Allahu i mëndshëm na ka mësuar të mirën dhe të keqen. Te barekel ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira.
I lartëmadhëruar është Allahu mëndon që ja ka zbrit Furqanin, që është Kurani, mbi robën e tij që të jetë paralajmërues për gjithë botën. Kurani është Furqan. A ka qenë në botë që mos bëj Kur'an? Këtu e 1500 vjet ka zbriti pa cënushëm. Këtu e 1500 vjet vazhdon ta furnizojë dhe do ta furnizojë gjithësinë me dritë. Dritë të plotë universale, që i përgjigj çdo nevojë. Dhe këtu e 1500 vjet është në sulm të vazhdueshëm për ta cënuar dhe nuk mbulohet dielli me shosh. Kur'ani është më i fuqishëm se sa dielli. Është më i fuqishëm se sa dielli. Bukur, sepse është i pashtershëm, se e buron energji nga kush. Në mënyrë të drejtë për drejt nga vëmendja e Zotit, se është fjala e Allahut të mëndush. Përballë këtyre fakteve, a nuk meriton Allahu mëndush të adhurohet? Pra është haku i tij. Dhe Allahu mëndush nuk na ka urdhëruar që ta adhurojmë se ka nevojë, por përkundrazi ne kemi nevojë për të. Ne jemi fukarë dhe të nevojshëm për Allahun e mëndush. Tek ai ne gjejmë strehën, tek ai gjejmë sigurinë, tek ai gjejmë forcën, tek ai gjejmë perfeksionin, tek ai gjejmë përplotësimin, tek ai gjejmë qëllimshmërinë tonë dhe finalitetin tonë, tek ai gjejmë kuptimin e ekzistencës tonë, ekzistencës gjithësisë dhe ekzistencës me fjalë të ngjarjeve dhe të fakteve dhe të fenomeneve të mira apo të këqija, të pranueshme ose me fjalë të këndshme dhe të pakëndshme, të kësaj bote edhe të botës tjetër. Tek ai gjejmë kuptimin e jetës edhe të vdekjes. Përballë gjithë këtyre fakteve dhe shumë fakteve të cilat janë të pashtershme, a nuk e meriton Allahu mëndon që ne ta adhurojmë? E kush është në gjendje me na dhënë fëmijë? Njeriu kryen një akt shumë banal, instinktiv, seksual, dhe aty mbaron roli i tij, mbaron gjithçka. Aty mbaron gjithçka. Kush i orientoi me ato spermatozoide të vogla, të shkojnë tek ajo vezorja dhe vezorja të ketë kapacitet me zgjedh spermatozoidët më të përzgjedhurat. Merr një ose dy. Pastaj shkon dal nga dal, kush e orientoi këtë vezorën të shkon edhe të instalohet në paretin e mitrës. Rri aty thotë Allahu. Kush i tha pastaj që duhet me u kthy në një pikë gjakut të ngjizur? Po kush i tha pasi që të kthehet në mudga si një copë, si një copë mishi e mllaçitur. Edhe kush i tha pastaj kësaj që ti tash duhet fillosh të formosh sistemin tënd kockor, siç na e përshkruan Allahu mënyrë tek surja Mu'minun. Pastaj pasi formohet në sistem kockor, vishet me çfarë? Me mish, edhe kthehet më fjalë në. Pastaj fillojnë organet njëra pas tjetrës. Kush orientoi fëmijën që ishte në mënyrë vertikale, me drejtim nga koka e nanës, kthehet dal nga dal në një muj caktuar, me kokë poshtë për të dalë nga barku. Dhe thotë Allahu mëndush, huwa akhrajakum. Allahu ju nxjerr ju nga barqet e nanës, nuk dilni vet. Allahu, as nana nuk i thot tash i ka ardhur koha me u kthy, dhe as fëmia nuk e di që tash i ka ardhur koha me u kthy. Po si kthehet ai? Kush i tha nana natyri, tha kësaj? Mund t'i thot nana natyri, më i fakt ktheu tash i ka ardhur? Si? Ndërkohë që vetë natyra është krijesë. Dhe thot Allahu mëndush, dilni nga barqet e nanave tuaja, ndërkohë që s'dini asgjë. Dhe Allahu mëndush ju ka dhënë dëgjimin dhe shikimin që ju të merrni informacione dhe filloni ta përpunoni me kapacitetin perceptues dhe konceptues dhe kuptues që ka dhënë Allahu mëndueshëm për të krijuar koncepte për dynjan, për të ndërtuar marrëdhënie me të, për të vazhduar rrugën tuaj drejt Allahut mëndueshëm dhe për të marrë shpërblimin e tij këtë botë dhe në botën tjetër. Ky është haku i Zotit. Por thot Allahu mëndueshëm Kur'an huwa ma qadarullah haqq qadri. Ata me të vërtetë me shumë për njerëzve nuk ja dhan hakun Allahut mëndueshëm ashtu siç e meriton. Prandaj adhurimi kryhet si thosh një proces i cili kryhet me vullnet të plot, pra nuk është një obligim i cili kryhet për dhunshëm, pra Allahu i detyron krijesat që ta adhurojnë sepse ndryshe do të ndëshkohen për shkak se nuk ju bindën thjesht atij, po i orienton që ta adhurojnë atë për të kuptuar së pari pozitën e tyre dhe raportin që do të ndërtojnë me krijuesin e tij. Siç e përmend, është shumë e drejtë. Siç e përmend pak më sipër, ne adhurojmë Allahun e mëndueshëm se është haku i tij. Por është mirësia e Zotit dhe urtësia e tij që përzgjedhjen e adhurimit dhe mos adhurimit na e ka lënë ne. Por njëkohësisht na thotë robët e mi, femen sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kush do le të besojë dhe kush do le të mohojë. Por në krahun tjetër, mos harroni se pas kësaj vdekje ka një xhenet dhe një xhenem. Për adhuruesit ka xhenet dhe për mohuesit me një fjalë dhe për ata që i kanë ra hasha Allahut mëndueshëm ka. Pra llogaria për mirësitë që ka përjetuar dhe për atë që ka mohuar. Pra marrëdhënia është marrëdhënie, le të themi, vullnetare, marrëdhënie e lirë, marrëdhënie e përzgjedhje, por në fund si më thash çdo kush duhet pranoj rezultatin e përzgjedhjes së vet. Pra Allahu mëndueshëm na ka urdhëruar që ta adhurojmë, jo sa ai ka nevojë për adhurimin tonë, por na ka urdhëruar le të themi ta adhurojmë atë, për arsye se pikërisht ky adhurim qëndron e mira jon absolute për këtë botë dhe botën tjetër. Dhe pikërisht tek të ndeturit larg adhurimit Zotit qëndron humbja jon me fjalë në këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe përfituesi i vetëm nga adhurimi i Zotit është vetëm njeriu. Kurse urdhri i Zotit, se natyrisht mund të lind pyetja, atëherë pse na ka urdhëruar me Zoti kur s'ka nevojë? Është
rezultat i natyrshëm dhe rezatim i natyrshëm i cilësive dhe atributeve të Allahut mëndueshëm. Ashtu siç rezatim ose reflektim i natyrshëm i cilësisë Zotit krijues është krijesa e tij, gjësia dhe njeriu, ashtu siç njëkohësisht e njëjta gjë është se urdhri i Zotit që ne ta adhurojmë është rezatim dhe reflektim i cilësisë së tij çfarë? Sunduesi i gjithçkaje dhe urdhëruesi i gjithçkaje, tek ai fillon gjithçka dhe tek ai mbaron gjithçka. Pra është një urdhër i natyrshëm. Përso një pauzë e shkurtër dhe vjen me pikat e tjera të kësaj teme. Ndërsa miq, shihemi pas pak në pjesën e dytë. Përkthehemi sërish në studio miq, po flasim për konceptin e adhurimit dhe do të fokusohemi tashmë tek koncepti i shpërblimit i xhenetit dhe xhenemit. Profesor, është e nevojshme që këtë koncept, si thua, ta qartësojmë sa më tepër, sepse duket sikur ky është dhe mekanizmi kryesor që na nxit për punë të mira ose na frenon nga e keqja. Çfarë argumente dhe çfarë mund të thoni më tepër pikërisht për atë që Zoti e përmend vazhdimisht si shpërblimi i xhenetit ose shpërblimi edhe në këtë botë dhe ndëshkimi i xhenemit. Astagfiru billah, bismillah, Allahu mëndueshëm thon Kur'an, inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa anaba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa. Në të vërtetë për të devotshmit në xhenet ka mefaz. Ç'është mefazi? Dikush prej dietarëve thotë që është një pozitë në xhenet. Dikush prej dietarëve thotë kjo fjala mefaz, që do thotë shpëtim, përfitim, fitim, triumf, shpjegohet më poshtë. Inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa anaba. Kopshte të pafundme, edhe vreshta. Wa kawa'iba atraba, dhe qenje të bukura për ata njerëz që e kanë privu veten e tyre nga harami dhe shkelja e nderit në këtë botë. Wa ka'san dihaqa, dhe gota të mbushme me pije prej xhenetit edhe me verë të xhenetit për ata që e kanë privu veten e tyre nga harami dhe nga pija e haram këtë botë. Bukur, pra ata që janë, le të themi, drejtuar Allahut mëndueshëm me adhurim, kanë njohur qëllimin e ekzistencës tyre në këtë botë, i janë përgjigjë Allahut mëndueshëm brenda mundësive të tyre me adhurim, ata i presh problemi i pafundëm Allahut mëndueshëm në botën tjetër. Doni të thoni me drejt, po pse vetëm botën tjetër, edhe në këtë botë. Ai që është kthy ka Allahu mëndueshëm e gjen xhenetin e kësaj botë, xhenetin në këtë botë para botës tjetër. Pasi thotë Ibn Qayyim el-Jauziye, në dynja ka një xhenet që kush nuk hyn të nuk ka hyrë në xhenetin e botës tjetër. Cili është xheneti? Xheneti shpirtëror, më tepër. Xheneti i adhurimit, dhe jo vetëm shpirtëror, edhe xheneti material. Edhe xheneti material. Është xhenet material, dynja është xhenet material. Dynja është e bukur. El malu wal banun zinatul hayatid dunya. Wal baqiyatu s-salihatu khairun 'inda rabbika makaman. Xheneti me fal, pasuria dhe fëmia janë zbukurimi i kësaj jete, ëh? Zbukurimi i kësaj jete. Kurse punët e mira janë më të përjetshme tek Allahu mëndueshëm, edhe më të mira. Bukur, ama Allahu mëndueshëm nuk e ka shah dynjan. Dhe kemi thënë që kur dynjaja është e keqe, kur trajtohet në mënyrë subjektive, kur shkputet nga ahireti. Kur jetohet me ahiretin, pra jetohet me Zotin për të marrë shpërblimin e tij të pafundëm në botën tjetër, nuk ka më të bukur sa dynjaja. Bukur. Të njëjtin fitim marrin të dy, edhe ai për hatër të Zotit e ka fituar me dirs, por edhe ai që ka gjetur rrugë të tjera. Vallahi billahi nuk e shijon atasin e groshës ose atasin e supës në darkë, si ai që është mundu për hatër të Zotit, duke pas frikë Zotin, edhe ai me fat që e ka fituar me gjitha format që i ka dalë. Është e pamundur. Pra japim kuptim tjetër dynjas mbarësi të qëllimit. Nuk ka bereqet, edhe rrogat që merren në fund të muajit, dy në punës, njëri që e ka fituar me ndershmëri dhe ka pas frikë Zotin dhe një person me fat që s'ka pas parasysh. Tjetër bereqet ka këtu, tjetër shpenzim ka këtu. Edhe në aspektin material. Bukur, edhe në aspektin shpirtëror. Sepse e shpjegova në 2-3 pikat më përpara. Ai që jeton vazhdimisht me Zotin është në xhenet vazhdueshëm. Pa ka xhenet më të madh, bukur në dynja flasim gjithmonë. Se sa ti ta nisësh jetën tënde me Zotin, bismillahirrahmanirrahim. Ti më një herë kur thu bismillah, më një herë e ke fut veten ke zona e sigurisë që të ka caktuar Allahu mëndueshëm. Çfarë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Kush e fal sabahun me xhamat, ai është fi dhimmatillah hatta yumsi. Ai është nën mukajetin e Zotit dhe nën kujdesin e tij dhe nën mbrojtjen e tij dhe nën mbikëqyrjen e tij, me fjalë deri sa të ngriset. Pra ka xhenet më i madh se ky? Ky është xheneti. Pa, nuk quhet xhenet që ti përjetosh, më thon, ngjarje që të vinë me Allahun e mëndueshëm, edhe të mirën edhe të keqen.
Pra të kërkosh të kesh mundësi, si puna ati polumbarit, që zhytet thellë ndet me kapat o perla, të kesh mundësi që edhe ke ngjarjet më të vështira në jetë ti gjesh me i fjalë bukurinë e kësaj jete. Të gjesh ato perlat e urtësisë së Allahut të mandueshëm. Pra me i fjalë, një nga frytet e adhurimit të Zotit është marrja e shpërblimit të tij në këtë botë dhe në botën tjetër dhe rrugëtja nga ndëshkimi i tij në këtë botë dhe në botën tjetër, edhe në këtë botë dhe në këtë botë. Po mirë, cili është ndëshkimi atij që nuk adhuron Allahun e mandueshëm? Këtu duhet ndalemi pak. Tot Allahu mandueshëm Kur'an, nëse Allahu mandueshëm do të kishte ndëshkuar njerëzit për çdo mëkat që bëjnë, do të kishte lënë faqet dheut me fjalë qenie gjallë. Sepse të gjithë jemi mëkatar dhe të mangët. Mirë po, vetë fakti që njeriu jeton larg Zotit, ky është ndëshkimi më i madh. Pra ka filluar në një farë mënyrë xhenemi. Ky është xhenemi. Që në tokë. Të jetosh larg Zotit, ky është xhenemi. Përfituron një fëmijë i vogël që e don nënën e vet shumë. Në një moment nëna e tij, domethënë, zemrohet me të dhe nuk e qas. Si do ndihet ky fëmijë? E vuan këtë lloj Absolutisht po. largimi që. Ky është edhe shpirti i njeriu që ri larg Zotit. Ai nuk e ndjen, ose nuk don ta pranojë, ose le të themi aftësitë e tij konceptuese nuk e orientojnë tek burimi i smundjes tij dhe burimi i ilaçit tij, po ai e ndjen, pavarësisht se nuk di të jap shpjegim. Stresi nga vjen. Ankthi nga vjen, pavarësisht se njeriu mund të ketë shumë gjëra. Dëshpërimi nga vjen. Sepse njeriu nuk di të përjetojë gjendje, por ndodhi një gjendje katastrofë, ta supozojmë. Muslimani, ai që jeton me mërzitet, por nuk dëshpërohet. Mërzitet, por nuk kalon stres. A mund ta preki edhe besimtarin stresi? Absolutisht po, pjesa jone është edhe ajo. Por me i fjalë stresi, kjo gjendje e brendshme që quhet wasab apo nasab, kjo gjendje e brendshme e shtyn muslimanin ku? Të kthehet direkt ku? Tek Zoti, tek streha e tij, tek siguria e tij, tek zona e sigurisë e tij. Kurse pa besimtari e përjeton, po nuk e shfrytëzon dot këtë gjendje, por shku tek burimi, edhe i vjen akoma edhe më tepër i shtohet ankthi dhe stresi, dhe nuk di të shpëtojë prej tij. Pra vetë jetumi larg Zotit konsiderohet me fjalë vujtje. Pra thot Allahu më dhuçun Kur'an, wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil-islam. Dhe atë që Zoti do me e udhëzu, ja zjeron krahërore, ja ndërçon krahërore me çfarë? Me Islam. Wa man yurida yudhillahu, dhe atë që do me e humb, normalisht për shkak të mëkateve të veta, yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fi as-sama. Ja kthen krahërorin e tij, zemrën e tij, shpirtin e tij në një vend shumë të ngushtë, dayyq harij. I ngushtë harij do të thotë që s'mundet më u fut gjë aty brenda. Siç kur pra ndihet si mund ngjitet në qiell. Kur ngjitesh në qiell, ajri paksohet. Por edhe duke u ngjitur presioni është. Kontakti me ajrin nuk është natyrshëm, sa kaq të frymarrja që ekuilibrohet, pra prishet. Kështu e ndjen veten me fat pa besimtar. Ai që jeton larg Zotit kështu ndihet. Kështu që është xhenem para xhenemit. Xhenem para xhenemit. Pra ka xhenem më të madh mos dish kuptimin e jetës. A ka xhenem më të madh se sa, pra në dynjë flasim, se sa më i fat mos dish se pse ka ardhur në dynjë. A ka xhenem më të madh se sa mos njohësh Zotin tënd. Kur njeriu ti mungon njohja e babës vet, kur nuk e njeh babën e vet, është xhenem, është merr. I mungon pjesa, i mungon identiteti vet. Është vujtje. Bukur po mos se nuk del kush, është vujtje. Bukur po mos njohësh Zotin tënd, burimin tënd. Po mos njohësh se çka kuptim ka e mira dhe e keqe. Mos dish ta dallosh të mirë dhe të keqe. Përfitoro me fjalë se sa vuna e njëri që mendon se vetëm në mënyrë për ta dalluar të mirën dhe të keqen, të ligjshëm, të paligjshëm është ligji që kemi shkruar me dorën tonë. Është vujtje e madhe. Po mirë ligji është në gjendje me përfshi shumë harame dhe shumë halale që nuk është në gjendje me i trupëzuar, se ligji trupëzon vetëm aspektin material të jetës. Po vlerat shpirtërore, po vlerat morale nuk i trupëzon dot, nuk i pozitivizon dot. Atëherë po këta kur Salomon nuk thotë kam zbrit Furqanin, Kur'anin. A ka xhenem më të madh sa ky të dish se pse vdes? Të mos dish se ka i xhenet? A ka konfuzion më të madh me i fat mos e di gjithë këto? Dhe është poezia e Leila apo Madhe Ebu Leila, kur sa poezinë me fjalë që është poezia mos skeptike në faqet dheut. Atet la adri kayfa walakinni atet. ولقد أبصرت قدامي طريقا فمشيت وهل سيظل سائرا لست أدري ولماذا لست أدري thot erdha nuk e di se si erdha po erdha dhe pash para meje një rrugë dhe ndoqa atë deri ku do shkoj dhe cili është finaliteti kësaj rruge nuk e di. A do të vazhdoj të heci prap nuk e di, po pse nuk e di. Pra, një mjegullim dhe një mjegullaje. A ka xhenem më i madh se sa ky? Nuk ka xhenem më të madh se ky. Flasim për dynja pra. Ai që jeton me Zotin është në xhenet para xhenetit. Madje Allahu në prej mirësisë ti se jep mundësinë me jeton në xhenet këtu, xhenet shpirtëror dhe material. Thot Allahu në Kur'an, "Walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-sama'i wal ard."
Nëse banorët e tokës do të kishin besu dhe do ishin korrekt me Zotin, do t'ja kishim hap atyre bereqetet tona nga qielli dhe toka. Subhanallah. Edhe me të vërtet, në atë familje që ka takva, ka devotshmëri, ka bereqet. Në atë shoqëri që ka besim, ka devotshmëri ndaj Zotit, ka bereqet. Në atë shoqëri dhe në atë grup njerëzish që kanë frikë Zotit, marrëdhënie me tjetër, ka bereqet. U jep Allahu mundëshëm bereqet. Asnjëherë nuk është i ngushtë. Asnjëherë nuk është i ngushtë. Me formë tjetër, edhe kur alshon sprovat me njëherë u aletson. Ky është xheneti kësaj jete. Pra ajo çka marrim ne nga shpërblimi i Zotit, një nga frutat e adhurimit të Zotit, pra e lidhjeve me të, është kush? Është shpërblimi i tij, i pafundëm në këtë botë dhe në botën tjetër. Thot Allahu manush innahu wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Subhanallah. Dhe kush ka frikë Zotit, dhe kush është korrekt me Zotin, kush e do Zotin, kush adhuron Zotin, kush do i qëndron me kufive të Zotit, pra kush është i lidh me Zotin, i jep zgjidhje andej nga nuk ja pret mendja dhe e furnizon, pra i jep zgjidhje me një fjalë për problemet e tij dhe për probleme më të mëdha, i jep zgjidhje dhe e furnizon andej nga nuk ja pret mendja. Në shumë raste mbyllën gjithë dytë një, s'ke, mi po ka stre që nuk mbyllet asnjëherë. Është zona e sigurisë. Edhe Allahu më ndoshë kur robit fillon dhe i drinë e liçet e kamë në aspektin se i ka shfrytzuar gjithë kapacitetet e veta, kthehet diku kthehet. Te ka që i nuk i mbarojnë lëndemi hambarat asnjëherë. Kjo shpresë nuk ju humbet asnjëherë gjithsesi, edhe pse duket se terreni është. Ai humbi Yunusit në barkun e balenës? Aty kishin dështuar kret ligjet e dunjas. Pra aty e nxori Allahu më ndoshë. A humbi Ibrahimin në barkun e zjarrit, edhe aty kishin dështuar gjithçka. Saqë Ibrahimin e dho hodhën me katapult aty. Pra Allahu më ndoshë ndërhyn aty ku nuk ja pret mendja njeriu. Mi po besimtari e din këtë, pra ai nuk stresohet, lodhet, po. Bursa angazhohet për të dhënë maksimumin. Po aty ka nuk humb shpresat, sepse ka një derë që nuk mbyll asnjëherë dhe që nuk i mbarojnë me fjalë mundësit asnjëherë. Prandaj me fjalë besimtari jeton në xhennet para xhennetit. Kur në dynja shpërblimi është kaq i madh, po në botën tjetër. Nëse ndalemi pak tek dynja, sepse më që kemi pak më të prekshme. Ju thatë që për besimtarin fillon xheneti që në dynja dhe për jo besimtarin fillon xhenemi ndëshkimi që në dynja. Mund të themi se ai i cili e mohon shpërblimin e xhenetit ose ndëshkimin e xhenemit i ka filluar xhenemi që këtu se siç e thot, po i shtohet duke mos e pas lloj mbikëqyrje, pastaj vazhdon të thellohet në punë të këqija, çka pastaj kanë dhe efekt negativ, përveç llogarisë ditën e gjykimit, po kanë dhe efekt negativ në përjetimet e tij, në shpirtin e tij. Edhe kjo është një logjikë e saktë. Besimtari, pa besimtari që jeton larg Zotit, ka dy gjendje. Gjendja e marrëdhënies normale me dynjan, pra kërkon ta fitojë jetesën me normalitet, në mënyrë të lishme etj. Në radhë. Edhe këtu arrin një lloj stadi, edhe pasi arrin kulminacionin në aspektin material, këtu fillon stresi, këtu fillon xhenemi. Njeriu është qenie finaliste. Pra kërkon finalitet. Dhe asgjë në dynjan nuk e mbush. Thot pejgamberi sa se, nëse do kishte gash një lugin me flori do kishte dash 2. Nëse do kishte pas një lugin me flori do kishte dash 2. Nëse do kishte pas 2 kishte dash 3. Pra në aspektin material, mua aty kur arrin atë që ka dashur të arrit për i farko aty fillon xhenemi. Sepse fillon me një fjalë stadi tjetër i tahmas. Këtu flasim për ata njerëz që arrin të dalin në cakun e në skajën e objektivave të vet material. Po ata që kanë ambicie për të arrit dhe s'mund të arrin as 10%, përfitojnë nga xhenemi në cilin jetojnë. Përfitiro. Të dëshpëruar dhe për synimet e kësaj bote. Edhe për synimet. Kurse kur dalin pas të kaun tjetër, ata që janë fut dynjas, le të themi, janë futur oqeanit me not, pra kërkojnë ta marrin dynjan si më tha, janë në mënyrë të ligjshme, këtu fillon xhenem shumë më i madh. Si xhenem shumë më i madh. Përfitoret është xhenemin e drogës, të alkoolit, të zinas, prostitucionit, të vjedhjes. Përfitoret për shembull atë që vendos çorapin kokë me i fjalë shkon me vjedh. Ai që në momentin që i shkon mendja me ka hyrë në xhenem. Është stres, ka trahur. U thon, edhe kur shkon e kryen aktin, edhe pasi e merr atë, vazhdimisht është në stres. Edhe pasi e konsumon atë që ka marr, prapë është në stres. Pa ka xhenem më të madh se sa ky. Pa ka xhenet më të madh se sa të flesh me syrin e qetë ndark, se si ke hyrë në hak kujt. I jeni për kujdesin e Zotit. E ke filluar ditën me bismillah, ke marrë me bismillah. Atë mund me fjalë që e ke bë, atë punë që e ke bë me dersën e badhë. Nuk e hak as kujt. Edhe rrugë kur hec me fjalë shumë i qetë, shumë i sigurt, sepse edhe selamin kur ta jep tjetër ose përshëndetet ta jep me fjalë pa komplekse, pa interes, pa ka xhenet më të madh se sa ky. E kundërta me fjalë është në krahun tjetër. Ndërkohë për ta mbyllur profesor, shpesh adhurimi shihet dhe si
një mënyrë e mirë për të rregulluar jetën, kemi thënë ne, po dhe për të edukuar me vlera dhe parime. Dhe shpesh kjo është dhe një fe jo pak e sulmuar dhe si thua jo pak e deformuar nga qarqe të caktuara, duke thënë për orientalistëve se shpesh feja është përdorur si mekanizëm për t'i edukuar masat dhe për t'i disiplinuar, mirë, po në kohët bashkëkohore këtë shumë mirë bën arsimimi dhe format e tjera, kështu që nuk e shohim si thua fen si mekanizëm adekuat për t'i edukuar dhe disiplinuar njerëzit. Edukimi dhe disiplinimi është një ndër pasojat, një ndër përfitimet që bëjmë, apo është qëllimi vetvete? E para gjë, qëllimi i adhurimit, siç e kemi cekur edhe më lart, është le të themi realizimi i gjithë atyne objektivave që u përmendën më sipër. Ne adhurojmë Zotin se Zoti e ka hak me adhuru. Adhurojmë Zotin se aty gjejmë përplotësimin tonë dhe perfeksionin tonë. Adhurojmë Zotin se kështu realizojmë qëllimin e ekzistencës tonë dhe nuk i shkon gjë tjetër dhe qëllim tjetër qenies njerëzore, përveç se me fat jetojmë me Zotin dhe të organizojë jetën faqeteut me Allahun e mëndur. Ne adhurojmë Zotin sepse kemi nevojë, le të themi, për të rikuperu gabimet tona pasi gabojmë. Ne adhurojmë Zotin sepse qenia që na ka dhënë Zoti është e perfekte, mirë por këtë perfeksion nuk mund ta ruaj vetëm se nëse rrin me Zotin, jeton me Zotin dhe punon me Zotin dhe motivohet me Zotin. Ne adhurojmë Zotin për të fituar kënaqësinë e tij këtë botë në botën tjetër. Edukimi është pasojë e natyrshme dhe e domosdoshme e këtij adhurimi. Thot Allahu më në Kur'an, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allahu më pra na thot namazin ndalon nga ligësia dhe poshtërsia, shife, namazin ndalon efekti nga ligësia dhe poshtërsia. Këtu kemi moralin. Wa la dhikrullahi akbar. Por për kujtimi i Zotit është objektivi më i lartë, është synimi më i lartë. Pra ne falemi për të kujtuar Zotin. Pa për të kujtuar Zotin si gjitha këto koncepte që përmend pak më sipër. Kujtojmë qëllimin e ekzistencës tonë, pse kemi ardhur, kuptimin e jetës, kuptimin e të mirës dhe të keqes me fjalë, edhe botën tjetër, qëllimi i ekzistencës tonë, misioni jon me fjalë, dhe nga ku buron e gjitha kjo, ku është përplotësimi jon dhe përsosja jon. Gjitha këto e kujtojmë vetes nëpërmjet namazit. Efekt i këtij përkujtimi është kush? Që ne me fjalë fitojmë imunitetin ton ndaj kësaj bote. Shtojmë vetë mbajtjen, shtojmë durimin. Aftësinë tonë për të bashkëvepruar në mënyrë të natyrshme dhe normale me këtë jetë. Dhe shtojmë forcën tonë për të qëndruar haramit, për të qëndruar të keqes, për të qëndruar me fat ligës etj. Me radhë. Por këtu ka diçka dhe shqetësimi është shumë i drejtë. A mund zëvendësohet efekti i adhurimit, në aspekt efekti edukativ i adhurimit nëpërmjet diçka tjetër? Le ta supozojmë se zëvendësohet. Por zëvendësohet vetëm në mënyrë të pjesshme. Çdo lloj mënyre tjetër adhurimi, veç le të them mënyrë tjetër edukimi, veç adhurimit, mund të realizoj edukim moral, material, po jo shpirtëror. Të pjesshëm, jo universal. Pa e do të gjesh sot në aktualitetin ton, njerëz dhe popull i madh, njerëz që janë shumë korrekt kur ecin rrugë. Por nuk marrin guximin ose janë shumë, le të themi, shumë stoik kur ndezet semafori i kuq në krahun tjetër me fjalë i ke të zhytur në haramlliqe. Nuk kanë problem zinan, nuk kanë problem amoralitetin, madje shkojnë në aspektin e amoralitetit në ekstreme. Nuk kanë problem alkoolin, nuk kanë problem përgojimin, nuk kanë problem dhe padrejtësi që ndodhin jashtë vendit të tyre, jashtë shtëpisë së tyre. Brenda jemi në rregull. Dalim jashtë. Kurse edukim në Islam do thotë çfarë? Të edukohesh me vlerat universale, hynore, kudo që t'jesh, sido që t'jesh, në çdo lloj rrethane, me të bardhin, me të ziun, me të fortin, me të dobtin, me të madhin, me të voglin. Dhe edukimi më i madh është të edukohesh me shenjtrinë e gjakut tjetrit, nderit tjetrit, pasuritë tjetrit, personalitetit tjetrit, dinjitetit tjetrit, familjes tjetrit, të jetës tjetrit, të qenjes tjetrit. Bukurth, ky është edukimi më i madh. Thot Allahu mëndueshëm, "Wa man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a." Kush vret një njeri me pa drejtë, sikur ka vrarë gjithë njerëzin. Dhe kush e ngjall, sikur ka ngjall gjithë njerëzin. Pra kush e shpëton nga vdekja, sikur ka shpëtuar gjithë njerëzin. Ky është edukimi. Pra me fjalë, nuk kemi parasysh etika. Etika të veshur, etika të ngrënë, se në shumë raste ne pa kuptuar e reduktojmë edukimin në disa etika aparenciale. Ku është me fjalë, le të themi sot, ku janë mekanizmat e edukimit lidhe me vlerën e respektit prindrit, e dashurisë për ta,
ndërkohë që respektin e prindit Allahu mandueshëm e ngren direkt pas hakut vet. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Dhe Allahu mandueshëm e ka vendos, është ligji i tij që të mos adhurohet as kërkush tjetër veç Allahut mandueshëm dhe të ka urdhëruar që të jesh respektues i prindërve tuaj. Sepse këtu pasaj hyn shpirti, është marrëdhënie shpirtërore, është marrëdhënie. Veç kësaj, është detyrë hynore. Ka ligj sot faqet dheu që obligon respektin e prindrit? Po kundrejt ligjit që thotë, në moment që fëmia mos 17-18 vjeç, e ka për detyrë ose me të paktën detyrë morale që të shkputet me nga prindit e tij. Sot me fjalë në Shqipëri ka hyrë kjo lloj etike, zotë na rujt, që fëmia kur pyetet a jeton hala me babën me fjalë turp. Këtë ri që e kanë turp, të tregojnë që jeton hala me prindit e tyre. Pa ka absurditet më të madh se ky? Ku është respekti i prindit? Ku është mirënjohja ndaj prindrit? Ku është haku që i ka dhënë Allahu mëndueshëm prindrit? Ndërkohë që pejgamberi sa më thotë xheneti është poshtë këmbëve të nënave tuaja. Mi po ky lloj respekti, ky lloj edukate, ky lloj edukimi nuk mund të fitohet vetëm se në hijen e besimit. Po edukimi shpirtëror, modestia, krenaria njëkohësisht, dashuria për hatër të Zotit, motivimi i punën me hatrin e Allahut të mëndueshëm. Përgjegjësia ndaj gjithçkaje. Këto nuk vijnë me nga edukimi i kurikulave, as nga edukimi i ligjit, vijnë nga edukimi imanor, që mund të përkthehet pastaj edhe në kurikula, s'ka problem. Madje edhe duhet përkthehet, dhe kjo është një nga detyrat kryesore të muslimanëve. Po vjen si pasojë adhurimit të Zotit, vjen si pasojë të jetuarit me Zotin, vjen si pasojë të edukuarit në edukatën e profetit Muhammed alayhis salam. Vjen si pasojë e të edukuarit me besimin në shpërblim dhe ndëshkim në këtë botë dhe në botën tjetër. Vetëm kështu mund të ndodhë edukimi real. Dhe pavarësisht se edukimi është pasojë e adhurimit dhe nuk është qëllimi final i atij, megjithatë, edhe nëse do ta supozonim që edukimi mund të zëvendësojë me diçka tjetër si mekanizëm, mund të zëvendësojë adhurimin, kurse si nuk ka zëvendëson atë në mënyrë të plotë, madje nuk ze as në efekt përqindje shumë të vogël të asaj përqindje të efektit që ka adhurimi i Allahut mëndueshëm në edukimin e sjelljes njerëzore të brendshme dhe të jashtme. Profesor Zoti shpëleft. Edhe ju faleminderit. Dërë miq, shpresoj që jemi përgjigjur pyetjes që nisëm në fillim të këtij emisioni, pse adhurojmë Allahun, pati shumë argumenta, shumë shpjegime. Lutem Zotin që gjitha këto të kenë qenë të qarta dhe të përkthehen në përjetime reale dhe në vepra konkrete. Zoti shpëleft që na ndoj që të mirë takofshim. Selam aleikum. La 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 la